Psalmi 35, Lutja e të drejtit të përndjekur. Dënoji, o Zot, ata që më paditën, luftoji ata që më luftojnë, merri armiqtë e shqytin e çohu të më ndihmosh. Vringlo heshtën e sakrificën kundër atyre që më përndjekin, thuaji shpirtit tim: Unë jam shëlbimi yt. U turpërofshin dhe u çnderofshin ata që e kërkojnë jetën time, u zmbrapshin dhe u turpërofshin ata që ma mendojnë të keqen, u bëfshin porsi byku para erës e i dëboftë engjëlli i Zotit. Ulla e tyre u bëftë e errët e rrëshqitëse, kur në shpinë t'u vihet engjëlli i Zotit. Sepse pa arsye ma ngrehën rrjetën, sepse pa arsye ia hapën gropën shpirtit tim. U ardhtë vdekja e papritur, u zënçin në rrjetë të vet e ngrehën, rënçin në gropën e vet e hapën. Kurse shpirti im do të galdojë me Zotin, do të gëzojë shpëtimin e tij. Të gjithë eshtrat e mi do të thonë: E kush është, o Zot, si ti, që e shpëton të varfrin prej lluntarit, prej cubave të mjerin e skamnorin? U ngritën dëshmitarët të pashpirt, më presin për gjëra që s'i di, të mirat m'i kthejnë me të keqen, këqija vetmi për shpirtin tim. E pra, unë kur ata ishin të sëmurë, ngjeshesha me grothore, me agjërim e mundoja shpirtin tim, lutesha për ta me gjithë afsh të zemrës, sikur të kisha të afërm, sikur për vëllanë, kur s'isha i trishtuar, por si ai që mban zi për nënën. E tash që vetë rrëshqita, ata po gëzohen, e u bashkuan për të më sulmuar papritmas, vazhdimisht më shqyejnë e nuk pushojnë. Më përqeshin duke më shpotitur, kundër meje dhëmbët i kërcëllijnë. O Zot, deri kur ti vetëm do të shikosh? Liroje shpirtin tim nga sulmet e tyre, se prej luanëve të vetëm të mirën time. Do të të falënderoj në kuvendin e dheut e do të lavdëroj midis popujve të shumtë. Mos lejo të gëzohen mbi mua armiqtë e mi rrenacakë, që të mos bëjnë me sy ata që më urrejnë pa arsye, sepse ata nuk flasin për paqe, por se ndërgjojnë dredhi kundër paqedashësve të dheut, hapin gojën e vet kundër meje e thonë: Hë, hë, me sytë tanë e pamë të zezën. Ti po sheh, o Zot, tani, mos heshto, o Zot, mos më rri larg. Zgjohu, ngrihu për të më mbrojtur, o Zot, Hyji im, mbroje ti çështjen time, më gjyko sipas drejtësisë sate, o Zot, Hyji im. Që të mos gëzohen mbi mua, të mos thonë në zemrën e tyre: Lum shpirti ynë, që të mos thonë: E përpimë. U skuqshin dhe njëherësh u çnderofshin ata që i gëzohen të keqes sime, turpi dhe marrja i mbuloftë ata që çohen kundër meje. U kënaqshin dhe u gëzofshin ata që e kanë për zemër drejtësinë time. Thënçin përherë: Qoftë madhëruar Zoti që e do paqen e shërbëtorit të vet. Gjuha ime do të shpallë drejtësinë tënde, ditë për ditë lavdinë tënde.